Salmi 2. Pse zjenë kombet dhe pse popujt kur disin gjërat të kota? Mbretrit e dheut mblidhen dhe princat këshilohen bashk kundër Zotit dhe të vajosurit të ti, duke thënë, le ti këputim prangat e tyre dhe ti eqim qafe litarët e tyre. A i që ulet në qiejt, do të qesh, Zotit do të talet me ta. Atër do të flas në zëmërimin e ti dhe do t'i trëm në indinjatën e ti të madhe dhe do të thot, e vendosa mbretin tim mbi Sion, malin tim të shenjtë. Do të shpall dekretin e Zotit, a i më ka thënë, ti je biri im sot më linde. Më kërko dhe unë do të të japë kombet si trashgimi për ty dhe mbar dhe unë si zotrimin tëndë. Ti do t'i coptosh me një shufër hekuri dhe do t'i bësh cop-cop si një enë prej argjile. Tani pra mbretër, tregoni të urtë, pranoni ndërgjegje në gjyqtar të dheut. Shërbeni me frikë Zotit dhe gëzoni me drithrima. Nënshtroju një birit që të mos zëmrohet dhe të mos vdis një rrugës, sepse zëmrimi ti mund të ndizet në një qast, luma ta që gjenë strejt e ka i.